Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Nuk do ju shkon të mendja. Kjo recet me fara Shalqini trajton problemin më të përhapur. Shalqini është një nga ëmbëlsuesit më të freskë dhe më të preferuar të verës, por kur bëhet fjala për fara e ti, jemi të sigur që do t'i hithnit shumica jush por kjo është vetëm një gabim sepse ato janë të pasura me vlera të rëndësishme ushqyese. Farat e shalqinje si pas medical today janë të ulta në kalori dhe të pasura me lëndë ushqimore. është interesante sa ato duhet hajnë edhe të pjekura, pas ta janë në krukante dhe mund të zvëndësojnë ushqime të tjera, i jo të shëndechme. Si që kemi përmëndur tashmë, farat e shalqinjit janë të ulta në kalori, Një grusht me fara, peshoreth 4 gram dhe përmban vet 23 kalori, gjë që është gjithashtu më e mirë se një qetëse me patatina. Nëse dëshironi të pishni, ishplani dhe i thani. Kur ti e në tharë, plotësisht i lueni me pak vajulliri dhe ishpërndani në mënyrë të barabartë në tepsi. I kriposhni dhe i pishni në furë të nëzhehtë në 160 gradë për 10 dhe në 15 minuta. Mosmuroni të luani me erë zati si djegës kanelë ose me sheqerë. Farat e shelqinit janë të pasur me magnez. Në një porcion me 4 gram, do të merë një 21 mg magnez, që është 5% e marje se rekomanduar ditore. Magnezi është thelbësor për shumë funksione metabolike të trupit është gjithashtu i nevojshëm për të ruajtër funksionin e nervave dhe të mëshkujve, si dhe për shëndetin e kockave të zemrës dhe për imunitetin. Farat e shalqinit gjithashtu janë të pasra me hekur, e cile transportonë oksigen në të gjithë trupin dhe ndihmojnë në të konvertoni kalorit në energji. Një grusht me fara shalqini përmban 0.29 mg hekur ose rreth 1.6% të marje së rekomanduar ditore. Farat e shalqini janë gjithashtu një burimi mirë i acideve i ndyrore të pagopura dhe një grusht i madhë rreth 4 gram përmban 1.1 gram për e tyre. Me qëra fjala, këto i ndyra janë të dobishme në mbrojtjen kundër sulmi në zemër dhe goditjes në tru, si për ullja në niveleve të kolesterolit në gjakun tuaj. Së fara të shalqinit janë një burimi mirë i zinkut, një lëndu shqyëse e cila është elbësore për sistemin tuaj imunitar. Një grusht me fara shalqini ka 4% të marje së rekomanduar ditore të zinkut, i cili është të mjafti rëndësishëm për organizmin tuaj dhe gjithashtu mund të ofroj shumë efekte në shëndetin të uaj. Shalqini është një nga frutat më të preferuar të ditëve të nxehta të verës. Nuk është vetëm i ëmbël dhe freskues, por është një pastrues shumë i mirë për trupin. Por kur bie fjalat e farave të tij, gjithashtu ato përmbajnë vlera mjaft të mëdha në shëndetin tuaj. Këto fara përmbajnë komponent shumë të rëndësishëm si yndyra, proteina dhe një pjesë të madhe të mineraleve. Ka në shumë vitaminën B, folate, minerale si magnezi, kalium, i mangani, hekur, zink, fosfori dhe bakri. Përveç kësaj janë një burim i mirë fantastik i kalorive, sepse 100 gram fara shalqini ka rreth 600 gram kalori. Fara dhe shalqini janë gjithashtu antioksidant të fuqishëm dhe janë efikas në trajtimin e hipertensionit, impotencës, arterosklerozës. Këto fara përmjësojnë në qerkullimin e gjaku dhe ndihmojnë në zgjerimin e kapilarve. Për të marrë të gjitha përfitimet e farave dhe shalqini duhet i gatuani në mënyrat të ndryshme për të ndihmuar në trajtimin me fara shalqini që është nga së mundjet më të pra pura, duhet të përdorni në këtë mënyrë. Për bërë si që duhet një anë 2 filgjan me fara shalqini, 2 litra uj dhe përgatitja bëhë në këtë mënyrë. Kombinoni ujit me fara dhe shëllqini në një, e vloni për 15 minuta. E përdorni këtë qaj 2 dit me radhë dhe më pas bëni një dit pushi. Për sëritën i këtë trajtim për disa javë në të njëjtën mënyrë, do të arinë të keni rezultate pozitive në dobi të shëndetit uaj. Ngrënja e shalqinit është një proces që sfidohet edhe nga farat e tij. Zgjidhja është e qartë, ose duhet i përshtyni ose duhet i konsumoni. Cili do prej këtyre alternativave që të zgjidhni, ajo që duhet të dini është se farat e shalqinit kanë një pasuri të vlerave, të cilat do t'i mësoni të gjitha në këtë video. Farat e shalqinit përmbajnë pak kalori dhe shumë ushqyes. Kur pijejn ose bëhen krokante dhe lehtësisht mund të zëvendësojnë alternativa të tjera me farave të pasëndetshme. Pjekja e farave të shalqinit është shumë e lehtë. Gradojeni furrën në 160 gradë e vendosni farat në një letër pleqje. I vendosni për 15 minuta farat në të. Gjatë këtyre minutave i trazoni herë pashere dhe e garantoni një pjekje barabar të barabartë të tyre. I hiqni dorë nga patatina dhe zithni farat e shalqinit. Ngrënia e farave të shalqinit kërkon kohë, ndaj një grusht me fara zgjat më shumë se një qese me patatinë. Farat mund të marrin shije më të mirë dhe gjithashtu ato kanë vlera të ndaja ushqimore. Vlerat ushqimore të farave mund të jenë gjithashtu shumë të rëndësishme. Duke qenë se ato janë të vogla, do ju nevojiten shumë për dyre që të korni përfitime. Me gjitha farat e shalqinit janë shumë të mira në aspektin ushqimor në krasi me ushqime të tira të shpejta. Në 30 gramë me fara shalqinit gjeni 158 kalori, thua se njësoj me një qese me patatina që përmba 160 kalori. Në 30 gramë gjeni 400, gram, 400 fara shalqinit, por në 30 gramë gjeni 15 patatina, dhe nivelli kalorive është i qdrejt. Një grusht me fara shalqinit peshon 4 gram dhe numëron 56 fara të cilat janë 22 kalori dhe gjithashtu mund tjenë ja në mjaftë të mira në element të ushqyves. Magnezi është një nga mineralet të ndryshme që gjenë dhe farë dhe shalqinit. Në një porcion me 4 gram fara gjeni 21 mg magnez. Të rriturit duhet dhe konsumoj në 400 mg të këti mineralit gjdo dit. Magnezi është elbësor për shumë për funksioneve të organizmit, si që, që anë nervat, muskuit, stimuit imunitarë, shëndet i zemrës dhe i kockave. Një grusht me fara shelqinit përmbanë, rrëth 0.21 mg hekur, doza e rekomanduar është 18 mg hekur në ditë. Hekuri është një përbërës i rëndësishëm i hemoglobinës që transporton oksigeni në organizëm dhe ndikon në konvertimin e kalorive në energji. Një racion me fara gjeni dy njësi folat nërkoj që doza e rekomanduar ditore është 400 njësi në ditë. Folati një orë si acit folik ose vitamin B9 i rëndësishëm për funksionin e duor dëtrurit dhe kontrolin e niveleve të homocistinës. Femrat që duan të kryojnë familje ka nevoj për folat dhe mungesa e ti shkakton edhe defekte në lindje në tyre. Farat e shalqinit janë një burimi mirë i acideve në byrore mono të dhe, dhe polit ose 0.3 dhe 1.1 gram, respektivisht. Ekspertët dhe thonë se këto i ndyra janë të dobishme në mbrojtjën e zemrës edhe në ulljën e kolesterolit të keqë në trupin e njeri. Thaj mos nguroni që ti konsumoni ato. Lëngu me farat e shalqinit konsiderohet jetë një recetë e mirë që ndihmonë në pastrimin e veshkave. Ky lëngë mund të përdoret edhe për të parandaluar dhe eliminuar krimin e gurve në veshka. Êshtë i lehtë të për të pregatitur dhe gërkon vetëm dy përbërës që në këtë stinë mund të gjendem fare lehtë. Në këtë video do të mësoni mënyrën e pregatitja se kësaj recetës i dhe përdorimin e saj. Pregatitja e lëngut me farat e shalqinit rekomandohet të përgatiten 2 litra nga ky lëng për të konsumuar për gjatë një periudhe një ose dy ditore. Ajo që fajë nevojit e tja 4 lukë me fara shalqinit dhe 8 gota me ujë. Farat e shalqinit mund të mblidhe në herën tjetër dhe të blije ky frut. E vetë gjë që duhet të keni parasysh se farat nuk duhet të jenë të thata. Pas i keni i shpëllarë me ujë të bolë që mund të bluani për mes grirses elektrike ose mullirit të kafesë. Në një tenxhere hidhni ujin dhe e lini që të vlojë. Më pas në një në qelçi ku keni vendosur farat të bluara të shalqinit, shtoni ujin që ka vluar. E lini fara të shalqinit për rreth 10 deri në 15 minuta në mënyrë që ato të kenë lëshuar të gjithë vajin që përmbajnë. Më pas këshilluaj të kulloni masën dhe ta mbani vetëm lëngun. Pasi ai ja të jetë ftohtë, pak sa mund ta vendosni në frigorifer. 2 litra të lëngut të farëve të shalqinit mund të pihen në një periudhë 1 deri në 2 ditore. Ditën e tret ju duhet të bëni një ditë pushim nga kjo recetë. Zakonisht sugjerohet që të pini 4 gota për çdo ditë. Ky lëng është përdorur në shekuj për të trajtuar probleme të ndryshme siç janë ato të veshkave dhe kështu mund t'ju ndihmojë edhe shumë përfitime të tjera në sistemin tuaj imunitar. Prandaj, mos nguroni ta përdorni atë në dobi të shëndetit tuaj të përgjithshëm. Informacione në këtë video kanë për qëllim të plotësojë të mos të zvëndësoj në këshilën nga mjeku juaj, ose ofruesi i kujdesit të e shëndetsor. Dhe nuk ka në përqedhim që të mbuloj të gjitha përdorimet e mundshme, masat para pra kendrëve primet, ose efektet e tyre negative në shëndetin të uaj. Pas ta të gjonit këtë video, do juftoja të bënit like dhe të shpërndani dhe të në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqë të tuaj.